Mirëmbrëma të gjithëve, pas takimit paradite me kryetarin e PDK-së, Bedri Hamza, tash në orët e pasdites së vonë, zhvilluam takim edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, me kryetarin Lumir Abdixhiku dhe Vjosa Osmani, ndërkohë që unë isha bashkë me anëtarin e kryesisë së Lëvizjes Vetëvendosje dhe njëherazi ministrin në detyrë të Financave Hekuran Murati. Takimi shkoi në një atmosferë konstruktive ku diskutuam shumë çështje të zhvillimeve politike, pastaj të dinamikave institucionale dhe njëkohësisht edhe orarin i cili na pret përpara sa i përket konstituimit të institucioneve të legjislaturës së 11 të dalë nga zgjedhjet e parakohshme të 7 qershorit 2026. Ishte takimi i parë, të gjithë e dimë që pardje u bë certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve nga Komisioni Qendror Zgjedhor dhe përveç kësaj i kemi edhe 4 javë përpara për fillimin e seancës konstituive për ta zgjedhur kryetarin apo kryetaren e Kuvendit të Republikës, kryesinë e Kuvendit të Republikës e më pastaj edhe për qeveri në mandat të ri dhe për president apo presidente në mandat të ri. Kemi diskutuar për të gjitha këto, pra nuk ka temë të cilën nuk e diskutojmë, por ende nuk kemi ndonjë konkluzion apo ndonjë të arritur të cilën do të mund ta ndanim me juve së bashku këtu. Unë jam optimist për rrugën përpara, jam me shpresë që racionaliteti i cili po mbizotëron do të vazhdojë të ekzistojë në këto takime, prandaj edhe po theksoj që është takimi i parë me që do të ketë edhe takime të tjera. Në njërën anë diskutojmë koncepte e parime dhe në anën tjetër gjithashtu edhe orare dhe funksione, prandaj është një ndërmarrje e madhe e gjerë, e cila kërkon besim e mirëbesim dhe e cila kërkon kohë për realizim. Ne do të jemi transparent karshi juve sa i përket procesit në cilën ndodhemi, por njëkohësisht e kemi edhe konfidencialitetin e këtyre bisedave të cilat duhet të rezultojnë me të arritura konkrete në mënyrë që të kemi se çfarë të bëjmë publike. Kemi diskutuar edhe për qeverinë, edhe për kuvendin, kemi diskutuar edhe për presidentin, për shkak se tash po koincidojnë në të njëjtën kohë, por po e ritheksoj edhe një herë që fokusi ynë kanë qenë më shumë zhvillimet aktuale politike, orari i konstituimit të institucioneve dhe zhvillimet të cilët po ndodhin në Kosovë në dritën e këtij rezultati që kemi pasur. Ne jemi të interesuar për marrëveshje, jemi të interesuar që mos kemi sërish zgjedhje, e kemi thënë edhe më herët që mbajtja e zgjedhjeve është veçse rimbajtje e zgjedhjeve që çon në përafërsisht ripërsëritje të rezultatit, andaj synimi ynë i përbashkët është që t'i evitojmë zgjedhjet e reja. Ekziston një gatishmëri e interesim e vullnet për këtë gjë, por natyrisht ky është vetëm se kushti i domosdoshëm, por jo edhe i mjaftueshëm për të thënë që kemi kurorëzuar me sukses. Marrëveshja që e synojmë ne, natyrisht që është marrëveshje politike, sepse ne jemi subjekte politike, dhe marrëveshjen politike ne e shohim si suplement funksional të vullnetit të popullit, përkatësisht të rezultatit të zgjedhjeve. Kryeministër, në takim ishte edhe Vjosa Osmani, ka qenë edhe Vjosa Osmani në takimin e sotëm, kryeministër. Më falni, urdhëroni. A jeni gati të jepni zonjës Osmani pozitën e presidentes apo po insistoni me president konsensual në takimin me zotin Abdixhiku? Ne besojmë që fryma dhe germa e Kushtetutës është për president që është shprehje e unitetit të popullit dhe që në këtë kuptim duhet të jetë konsensual, sepse jemi të interesuar që gjithashtu ta kemi numrin maksimal të mundshëm të deputetëve që do të qëndrojnë në sallë, sepse ju e keni parasysh. Ne mund të zgjedhim ndonjë emër të përveçëm, e kishim së fundmi Glauk Konjufcën, më pastaj edhe doktoreshën Feride Rushiti, por numri 80, që është minimumi, është vështirë i arritshëm, prandaj përqendrimi ynë nuk ka qenë tash për emrat e përveçëm për president, po për koncepte për parime, për vizionin përpara në njërën anë, dhe në anën tjetër, a thua se çfarë duhet të bëjmë strategjikisht që ta maksimizojmë numrin e deputetëve të cilët duhet t'i kalojnë ose së paku të jenë 2/3 në ditën vendimtare kur do të vijë çështja e presidentit, përkatësisht zgjedhjes së presidentit në radhë. Kryeministër prej takimeve që i patët... Sinjalet janë devianca dhe ju e thatë para dite që nuk ka një marrëveshje konkrete, po ashtu e thatë tani se s'ka diçka konkrete. Sinjalet janë që çojnë drejt zgjedhjeve një mosmarrëveshje politike që konsiderohet për zgjedhjen e presidentit. A mund të ketë dështim të negociatave si herën e kaluar që shkoi vendi në zgjedhje për çështjen e presidentit? Nuk na kanë ngelur vetëm edhe dy ditë, le të themi, deri tek skadimi i afatit kur duhet të thirret seanca për konstituimin e kuvendit. Në fakt, kanë kaluar vetëm dy ditë nga certifikimi i rezultateve. I kemi edhe 4 javë përpara, prandaj unë besoj që është tepër herët për të folur për çfarëdo suksesi apo dështimi. Por ajo çfarë duhet mirëpritur është fakti që po takohemi, kemi arritur të takohemi me PDK-n, kemi arritur të takohemi me LDK-n, nuk kemi arritur të takohemi vetëm me AAK-n. Nëse ka dështim, është mostakimi me AAK-n. Përndryshe sa i përket marrëveshjeve dhe konstituimit të institucioneve, është tepër herët të flitet qoftë për sukses apo për dështim. Faleminderit shumë.